Përshëndetje të gjithëve të nderuar miq, mirë se vini në hapësirën sportive këtu në Syri Televizion. Hidhet shorti fazës gjysmëfinale të kompeticionit të dytë për ngarancia në futbollin shqiptar Kupës së Shqipërisë. Çiftet e përcaktuara në bazë të shortit janë Kuksi Teuta dhe Bylis Tirana. Ndërkohë vlen për të theksuar se faza gjysmëfinale do të luhet me sistem vajtje-ardhje. UOTK-të të premte në ambjendet e stadiumit Air Albania, shorti i fazës gjysmë finale të Kupës së Shqipërisë, në ndretimin e sekretarit të përgjithshëm të FSHF-s Ilir Shulku dhe nën praninë e drejtuesve të katër klubeve pjesëmarrëse në këtë fazë të këtij kompeticioni. Ceremonia e organizuar përcaktoi edhe dy çiftet që do të nxjerrin ekipet finaliste. Kështu nga goglat e përzgjedhura u përcaktuan çiftet Kuksi Teuta dhe Bylis Tirana, të cilat pas dy sfidave, pasi luhet me sistem vajtje-ardhje, do të kërkojnë që të kalojnë më tepër në fazën finale. Atëherë çiftet janë, sikur se tham, Kuksi Teuta dhe Bylis Tirana. Kujtojmë që Kupa e Shqipërisë është trofeu i dytë për ngarëndësia pas kampionatit. Sfidat e para gjysmëfinale do të zhvillohen më 2 korrik, ndërsa ato të kthimit do të zhvillohen më 15 korrik. Finale e Kupës së Shqipërisë për këtë edicion do të zhvillohet më 2 gusht, pasi të jetë mbyllur kampionati. Kategoria superiore rikthehet të shtunën me dy sfida në javën e 31 të kampionatit. Partizani pret të shtunën në Air Albania, skuadrën e Laçit, që mund të cilësohet edhe si shansi fundit për skuadrën e Kuqe për të kapur zonën europiane. Ndërkaq që tekniku Adolfo Sormani ka theksuar se është gati mbrojtësi tashmë boldor, ndërkohë që te Laçi do të mungojë Bediri Greca. Kategoria superiore rikthehej të shtunën me dy sfidat e para të javës së 31, e konkretisht me përballjet Partizani Laçi dhe Flamurtari Luftëtari. Natyrisht, sfida që vlen më shumë është ajo e para, pasi të dyja skuadrat luajnë shanset për në Europë, sidomos të kuqt, që do të kërkojnë patjetër të dalin me 3 pikë nga ndeshja që do të zhvillohet në Air Albania. Lajmi i mirë për teknikun Adolfo Sormani, përpara kësaj sfide është rekuperimi i mbrojtësit Dejan Boldor, i cili ka marrë ngarkesën e duhur fizike në ditët e fundit dhe mund të rreshtohet për krahbitrit në qendër të mbrojtjes. Nga ana tjetër, tekniku italian nuk duhet të llogarisë shërbimet e Esat Malës dhe Egzon Belicës, pasi të dy lojtarët janë të dëmtuar. Sfida me Laçin ka një rëndësi tepër të madhe për vendasit, pasi në rast të një fitoreje, të kuqt do t'i afroheshin kurbinazve vetëm 2 pikë në renditje, ndërkohë që kualifikimi në Kupat e Evropës do të ishte shumë pranë. Por në rast të kundërt, rruga e Partizanit drejt objektivit të vetëm të mbetur për këtë sezon do të bëhej më shumë se sa e vështirë, ndaj dhe ky mund të cilësohet si shansi i fundit për ta për të kapur Europën. Nga ana tjetër, Laçi vjen në këtë sfidë pas disa paraqitjeve të mira, e fundit ajo ndaj Kuksit, ku kurbinasit fituan me rezultatin 2-0. Lajmi i keq për teknikun Armando Cungu është mungesa e Bedri Grecës, i cili ka plotësuar numrin e kartonave. Edhe në këtë sfidë nuk pritet që sulmuesi Nabueze të jetë gati. Edhe pse për disa kohë ka nisur përgatitjet për të qenë i gatshëm pas një dëmtimi që e ka mbajtur larg fushave prej disa muajsh. Sfida mes Partizanit dhe Laçit do të zhvillohet ditën e shtunë në orën 17:00. Flamurtari Luftëtari është sfida tjetër që luhet ditën e shtunë dhe është e vlefshme për javën e 31 të kategorisë superiore. Të dyja skuadrat në fakt luajnë një formalitet pasi tashmë kanë rënë matematikisht një kategori më poshtë. Flamurtari Luftëtari është sfida e dytë e javës së 31 të kategorisë superiore që luhet ditën e shtunë. Përballë njëra tjetrës do të vendosen dy skuadrat e fundit të renditjes, ato të cilat kanë pësuar më shumë gola, më shumë humbje dhe që në 5 sfidat e fundit të regjistrojnë seri të njëjtë rezultatesh, një barazim shoqëruar me pas me 4 humbje radhasi, ndërkohë që golat e pësuar janë vërtet shumë. Gjithsesi në vlorë të dyja skuadrat do të kërkojnë që të thyen trendin e rezultateve negative, madje mund të rivalizojnë për vendin e parafundit në renditje. Vend që për momentin mbahet nga gjirokastritët me 3 pikë më shumë se sa vlonjatët. Të dyja skuadrat kanë rënë matematikisht një kategori më poshtë, ndërkohë që për sfidën e radhës Kuqezin do të kenë të gatshëm mbrojtësin Muçollari, i rikthyer nga pezullimi, si dhe brazilianin Odaildo Souza. Vjen të mungoj sulmuesi Xhevair Sukaj. Përpara kësaj sfide trajneri Flamurtarit Marcelo Troisi u shpreh për syrit të vës se ajo përballë luftëtarit do të jetë një ndeshje e vështirë.
Do të jetë një ndeshje e vështirë, edhe pse luftëtari është në vendet e fundit të renditjes. Duhet të tregojmë të kujdesshëm në mënyrë që të mos pasojmë gol. Kundërshtari ka lojtarë shumë të mirë e të përgatitur, por unë pres që të dalim me 3 pikë nga kjo sfidë. Nga ana tjetër, luftëtari nuk do të ketë të gatshëm dy qendërmbrojtësit, Enesi Sufi dhe Amer Duka. Të dy futbollistët kanë plotësuar numrin e kartonëve, ndërkohë që lajmi i mirë për trajnerin Eritan Novi është rikthimi i Erald Hysenit, i cili ka shlyer pezullimin për karton. Sa i përket qendrës së mbrojtjes, Novi pritet të aktivizojë si titular Franz Lalën dhe Armenis Kukajn në vend të dyshes së pezulluar. Sfida flamurtari luftëtari luhet të shtunën në orën 17:00 në qytetin e Vlorës. Rikthehemi sërish te kompeticioni i Kupës së Shqipërisë. Pas shortit të fazës gjysmëfinale që është hedhur sot, kanë reaguar edhe katër drejtuesit e klubeve pjesëmarrëse në këtë kompeticion. Të gjithë drejtuesit një zëri kanë theksuar se fitimi i Kupës së Shqipërisë mbetet një objektiv konkret për ta. Ndjekim gazetarin Alfred Guraj. Pas shortit për fazën gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë, reaguan edhe drejtuesit e katër klubeve pjesëmarrëse që do të luftojnë deri në fund për të marrë trofeun. Drejtori sportiv i Kuksit, Nderim Nexhipi, theksoi se ekipet e mbetura janë të gjithë pretendent, ndërsa shtoi se me shkëputjen e Tiranës në kampionat, Kupa do të jetë një trofej mirë për klubin. Tani këtë gjysmëfinale nuk është që ka të vështirë të vështirë, sepse gjitha katër ekipet janë me cualitet. Dihet që futemi për titull çdo vit, dhe edhe këtë vit është jemi, ta them drejtën, tani të shkëputur nga Tirana 9 pikë. Do të tentojmë që të paktën me një kupë sa më pak ta plotësojmë atë sezonin. Ndeshjet në kundër Durrësit këtë vit normal, si çdo vit janë të vështira, edhe ekipi i Teutës ka një ekip shumë cilësor, ka lojtarë me shumë cilësor në radhët e tyre, edhe do të jenë dy ndeshje shumë interesante. Shefi i klubit të Teutës Enit Furxhi tha se Kupa e Shqipërisë është objektivi i djemve të detit dhe se fitimi i trofeut do të ishte një dhuratë e mirë për 100 vjetorin e klubit. Realitetisht është një sort disi e vështirë, duke marrë parasysh që Kuksi është një ekip i mirë. Megjithatë, momentin, siç e thatë ju, jemi në një moment mirë, shpresojmë që ta kalojmë dhe këtë ndeshje dhe ta shikojmë ekipin në finale. Ky është objektivi i klubit që në fillim të sezonit. Ky është 100 vjetori i klubit Teuta dhe sigurisht dhe qytetit, tifozët dhe gjithë ne pretendojmë dhe shpresojmë që të çojmë një trofe për këtë vit. Drejtori sportiv i Tiranës Arbi Laçi theksoi se përveç kampionatit edhe kupa mbetet një objektiv për Bardh e Blut, ndërsa shtoi se do të ishte më mirë nëse gjysmëfinalet luheshin vetëm me një takim. Nuk jemi as të kënaqur, por nuk jemi as të mërzitur. Besoj që ishte një short i mirë, duke pasur parasysh që do të luajmë ndeshjen e parë jashtë. Paktën këtë po shpresoja momentin që goglet po hidheshin. Pjesa tjetër pastaj e lëm fushës. Objektivat janë të dyja, kampionati është pa diskutim objektivi madhor, por edhe kupa është objektiv, duke qenë se janë vetëm 3 ndeshje larg trofeut. Pse jo, tentojmë të dyja, do ishte një mrekulli në këtë vit jubile që vjetori për ne. Do të kishte qenë mirë të luajmë me një ndeshje teke, duke qenë se luhet pa spektatorë dhe faktori fush, po themi, nuk është prezent në këtë moment të sezonit. Prezidenti Bylis Besni Kaplanej u shprej bindur se Mallakastriotët do të kualifikohen për në finalen e Kupës së Shqipërisë. Tani më mirë në gjysmëfinale ekipi më mirë se sa në finale me tek ndeshje. Rruga ka qenë gjatë, edhe kemi kaluar ekipe të vështira, siç kemi mundur Laçin, Skënderbeun. Duke ditur që Tirana është në vërtet një ekip i fortë, por thashë edhe pak më parë që më mirë që kemi ndeshje me dy ndeshje sa me tek ndeshje finale. Po Tirana është në moment shumë mirë vërtet, po edhe ne jemi në ekip, ne jemi në moment si ekip kemi shumë formë mirë dhe po kalojmë një formë dhe një harmoni shumë mirë në ekip dhe kam besimin e plotë që do të kualifikohemi dhe të shkojmë finale. Kujtojmë që sfidat e para gjysmëfinale do të zhvillohen më 2 korrik, ndërsa ato të kthimit më 15 korrik. Për të diskutuar rreth shortit të fazës gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë Skype analistin dhe gazetarin sportiv Tami Kona. Përshëndetje Tami, mirë se vjen në hapësirën sportive në Syri Televizion. Greta, përshëndetje. Atëherë Tami, Kuksi Teuta dhe Bylis Tirana janë çiftet që do të vazhdojnë në tej në kompeticionin e Kupës së Shqipërisë. Çfarë të kujton historia mes këtyre përballjeve në të kaluarën dhe si e pret këtë fazë të kupës? Sigurisht Kupa e Republikës është trofeu i dytë për sa i përket garancia në futbollin shqiptar. Edhe pse personalisht mendoj se ka mbetur një trofe mediokër për sa i përket kur them mediokër të vjen keq kur e them këtë fjalë, por për sa i përket të ardhurave monetare,
në krahasim me kampionatin, edhe pse kampionati vazhdon të jetë në shifrat e para 15-20 vjetëve, domethënë pak të besa mbaj mend unë, ashtu edhe Kupa Republikës, nëse do të hyjm të ardhurave që ajo arkëton, nëse një klub i Superligës arkëton 50 milion lekë të vitit. Kemi një problem në lidhjen Skype me gazetarin Kona, nuk e di nëse lidhja është rikthyer sërish, apo vazhdojmë të kemi probleme? Mirë, vjojmë, po, Tami, më dëgjojnë tani? Mirëm, po, të dëgjoj, të dëgjoj. Atere, qëndrojmë pak tek fakti që ti me të drejt e shprehe dhe gjatë fjalëve të para këtu në hapsirën sportive, që është një shpërblim mediokër për këtë kompeticion. Por, a vlen objektivi klubeve, sepse ato në një farë mënyre shikojnë edhe si një rrugë për të shkuar në Kupat e Europës, përveç shpërblimit financiar, apo jo? Ajo që doja ditja ishte direkt kjo, ajo që më thave ju. Unë do të thoja që Kupat e Evropës, bileta në përmjet Kupat e Evropës shikohet edhe nga Kupa e Shqipërisë. Dhe më thënë, të katë, po t'i analizojmë, të katër ekipet e Kupës e Republikës, Tirana e vëndit parë, për mua, e kam thënë dhe në emision dhe aty në studio, për mua është kampion. Pavarësisht se matematika nuk e bënë që Tirana të kampion. Por, plas, për mua, Tirana kampion, Kuksi në kampion, tani, diskutojmë dy ekipet e tjera. Dy ekipet e tjera që e kërkojnë Kupën e Republikës, sigurisht me llogaritë që bëjnë ato në letër, janë Teuta edhe Bylis. Pavarësisht edhe këtu kemi probleme. Unë them që kemi probleme sepse nuk e di si do tjetë në qofë se të piton Bylisi, edhe nuk e di si do tjetë përsa i përket licencimit, sepse Federata Shqiptare e Futbollit ka thënë që të paktën me sa di unë nga informacioni, 5 skuadra e kanë fituar licencën për në Europë, ndërkohë që 5 të tjerat, pavarësisht se emrat nuk dihen, kjo për shkak të strategji si ndjek Federata Shqiptare e Futbollit për sa i përket mos prishjes gares, por unë të them vetëm një gjë që pavarësisht se kam dëgjuar me shumë vëmendje të katër drejtuesit e klubeve kur u shprehen që Tirana kërkon përveç kampionatit normale që Tirana kërkon dhe kupën, kupën e kërkon Kuksi në kampion, kupën e kërkon Bylisi, me të drejtë presidenti i Bylisit thotë që më mirë që na ra me Tiranën këtu edhe nuk na ra në finale, por unë të thoja ato që e kërkojnë Kupën e Republikës, më në ekipi parë që kërkojnë Kupën e Republikës është Teuta. Të sqarojmë për teleshikuesit, në rast të se një skuadër fiton Kupën e Shqipërisë dhe nuk e fiton të drejtën e licencimit për në Kupat e Europës, atëherë shkon skuadra tjetër që ka qenë në finale, apo jo? Për ta sqaruar për të gjithë ata që nuk e din këtë gjë. Stop. Po të kemi parasysh gjë, rregulli është kur ekipi nëse marr vetë diçka, nëse Tirana del në fiton Kupën e Republikës dhe del finale me një skuadër tjetër. Rregulli deri vitet më përpara ka qenë që fituesja e Kupës së Republikës, edhe pse ishte, domethënë, mund të jetë Tirana, por dilte ekipi tjetër sepse Tirana merrte pjesë në një kompeticion më të lartë të Kupës së Shqipërisë. Patjetër, në këtë rast patjetër, po në rast se nuk licencohet, në rast se Kupën për shembull e fiton Bylisi. Kurse në rast dhe nuk licencohet në kraun tjetër. Në qoftë se fiton Bylisi, sigurisht bëhet fjalë për renditjen, do të thotë nga vendi i parë Champions League, dy vende të tjera Kupa UEFA, tani çdo vend liron vendin tjetër, siç u bë vjetë këtë radhë. Jo, në rast se skuadra fiton Kupën e Shqipërisë dhe nuk licencohet për në Kupat e Europës, cila është skuadra që e zëvendëson? E zëvendëson skuadra që renditet më mirë në katër, nuk ka të bëjë fare me finalistët. Pra, nuk e zëvendëson skuadra finaliste. Jo. Në qoftë se është Tirana, është tjetër gjë. Sepse Tirana mund të fitojë Kupën e Republikës dhe ekipi që del me Tiranën mund të jetë ai finalist ose mund të jetë, por ai del në Ligën e Evropës sepse Tirana nuk merr pjesë në Ligën e Evropës, por merr pjesë në një eveniment që është më i lartë, që është Champions League. E qartë. Mirë, qëndrojmë te këto përballje. Si shikon këto përballje dhe çfarë ka treguar historia në përplasjet Kuksit Teuta dhe Bylis Tirana? Duhet kemi parasysh, asnjëherë unë gjithmonë qëndroj fanatik asaj që asnjëherë nuk gatrohet një ndeshje futbolli 90 minuta e kampionatit me një ndeshje 90 minuta të një Kupës së Republikës. Sepse dihet, vetë formula e Kupës së Republikës është ku me gol fushë, domethënë, nëse i referohem skuadrës së Bylisit, është një nga skuadrat që ne e kemi thënë dhe në studio, vërtet ka bërë mirë në kampionat në fazën e parë, në fazën e dytë, dhe të vjen keq tani që kjo skuadër nuk është në ato nivele dhe të paktën ka shpëtuar, edhe pse matematikisht nuk i ka shpëtuar play-out-in, por një ditë bukur ajo është të kaqen më të mirë të skuadrave, edhe është
domethënë mbase mund të jetë pretendente, sepse nëse del në finale, ajo finale është një finale që normalisht nuk i dihet. Domethënë i ka brenda të gjitha gjërat. Por unë do të thoja, të gjitha këto ndeshje janë me llogarinë këta. Tirana nuk them se nuk e do kupën publik, por sigurisht që Tirana tashmë ka një eveniment shumë të lartë, ka një qipjetorin, shpallet kampion, edhe kupa rubrikës mund t'i duket në intervistat të drejtuesit të Tiranës normal që të thonë që ne e duam kupën publik. Edhe Kuksi që është nën kampion, mund, jo e do, po edhe do, por thashtjer, i qëndroja saj, ekipit që e duan më tepër kupën rubrikës janë Teuta dhe Bylis, sepse faktikisht ato janë me, kjo gjë bëhet me llogari. Edhe historia e 10 viteve të fundit ka treguar sa herë ka dalë Skënderbeu kampion. Më thuaj një herë që ka fituar në Kupën e Rubrikës. Ka fituar Kupën e Rubrikës e Kreta kur nuk ka marrë kampionatin. Jo, kjo se ka ndodhur asnjë, unë nuk them se, por ka shumë llogaritje. Ekipet që duan të marrin Kupën e Rubrikës gjithmonë e kanë biletën për të marrë pjesë në Ligën e Evropës, për të marrë pjesë në kompeticionet evropiane, sepse për sa i përket atyre gjërave, çdo gjë është që Kupa e Republikës për mendimin tim është edhe pse garancia është eveniment ose më mirë është kompeticioni i dytë mbas kampionatit, ai vazhdon të jetë një kompeticion në më vjen keq e them mediokër, por e them gjithmonë mediokër nga ana financiare, sepse nuk ta them, por ja që është. Edhe shkurtimisht për një përplasje interesante për zonën europiane që do të luhet nesër në kuadër të javës së 31 të Partizani Laçi, si e pret këtë përballje? Takimet e Greta e gjithë ndeshjet, edhe pse java fillon nesër me takimet flamurtari luftëtari, kur unë më lejoni të them dy lafe për këtë ndeshje, është një ndeshje ku të paktën në letër ato do jetë një ndeshje ku ekipet sigurisht, domethënë do të bëjnë lojën e tyre, por të paktën ekipi luftëtarit, nga informacionet që kam unë, është një skuadër e cila që do kërkon që të paktën në përfundim të kampionatit, sido që të jetë puna, edhe pse matematikisht ka rënë së bashku me flamurtarin, kërkon që të ruaj vendin e parafundit. Kjo është objektiva kësaj, domethënë, luftëtari shkon në Vlorë për të mos u mundur nga flamurtari. Kalojmë në ndeshjen Partizani me Laçin. Personalisht e cilsoj ose më mirë është një ndeshje vërtet ku Partizani ndoshta ka 90 minutat e fundit për të parë çdo fitore e Partizanit. Mund të themi se Partizani mund të hedhë një hap më për të vazhduar në 5 ndeshjet e tjera, por personalisht gjithmonë i qëndroj asaj që Partizani i dështimeve të vitit të kampionatit që sapo mbaron është një Partizan i cili për mendimin tim e shikoi që në fund të kompeticion, në fund të kampionatit e shikoi jashtë kupave të Evropës. Okej, të falenderoj Tami për këtë lidhje të drejtpërdrejt për Syri Televizion dhe sigurisht të mirëpres në të tjera diskutime në lidhje me ngjarjet më të fundit sportive. Edhe unë të falenderoj. Ne do të vijojmë me të tjera informacione nga arena ndërkombëtare. UEFA ka vendosur që shorti i radhës për Champions League të hidhet në datën 10 korik, ende pa u kompletuar faza çerekfinale. Sipas vendimit të UEFA-s, në short nuk do të ketë koka grupi, ndërkohë që do të lejohen përballjet me skuadrave nga i njëjti vend. Të premten e 10 korrikut, UEFA do të procedoj me hedhjen e shortit për fazën çerekfinale dhe gjysmëfinale të Champions League, pa pritur kështu përmbylljen e digjitagarave të fazës çerekfinale, sfida të cilat ende nuk janë luajtur. Në gusht me kampionatet kombëtare që do të jenë të mbyllura, Champions League do të rikthehet në fush për të mbyllur fillimisht të gjitha sfidat për në çerekfinale e për të spostuar më pas në Lisbon për Final 8 me ndeshje teke, që nga faza çerekfinale të ato gjysmëfinale, si dhe natyrisht finalen e madhe. Në shorteun e radhës nuk janë parashikuar koka grupi dhe lejohen përballjet e skuadrave nga i njëjti vend. Vendimin për zhvillimin e shortit e ka komentuar edhe presidenti UEFA-s Aleksander Ceferin. Jam i kënaqur që jemi në gjendje që të rifillojmë pothuajse të gjitha kompeticionet tona. Futbolli po sjell kthimin e jetës normale në Evropë dhe dua t'i falenderoj të gjithë, veçanërisht punëtorët e shëndetit, të cilët morën përsipër rreziqe dhe bën sakrifica për të na dhënë mundësinë të fillojmë përsëri të luajmë. Kujtojmë që faza çerekfinale e Champions League nuk është kompletuar ende, pasi mbeten për të zhvilluar përballjet Chelsea-Bayern Munich, Napoli-Barcelona, Real Madrid-Manchester City, si dhe Lyon-Juventus. Finalja e këtij edicioni për këtë kompeticion do të zhvillohet më 23 gusht në Lisbon të Portugalisë. Liverpooli është zyrtarisht kampioni i Premier League-s për sezonin 2019-2020. Skuadra nga Anfield u shpall matematikisht kampion pas humbjes që Manchester City pësoi në fushën e Chelsea-t e njëjtë në mbrëmje, duke vendosur kështu edhe një rekord pasi mbetën edhe 7 javë për të luajtur nga Premier League-a.
Liverpooli është zyrtarisht kampion i Anglisë. Ndodh kështu edhe pa luajtur pasi Manchester City u mund nga Chelsea në transfer. Menjëherë pas kësaj erdhi nata e madhe e Redzave, të cilët kishin 30 vite që e prisnin. Për herë të parë që nga viti 1990, Liverpooli është përsëri në frontin e futbollit anglez. Në të vërtet, për të qenë të sakt, 11.016 ditë. Shumë gjëra ka ndodhur midis 28 prillit 1990 dhe kësaj të njëjtë 25 qershor 2020. Kjo periudhë delikate historike i shihte Redzat si dominuesi i futbollit, pasi e kishin fituar titullin 18 herë, 10 herë nga 1975 deri në 1990. Këto 30 vjet kanë ndryshuar futbollin anglez në mënyrën më të thellë të mundshme, duke shkundur atë nga toka lart. Por më në fund të njëjtë në mbrëmje erdhi dita edhe për Liverpoolin. Me mira tifoz dollën në rrugë për të festuar në mesin e fishek zjarëve, me këngë dhe me valle, mbi të gjitha pa asnjë kujdes nga rreziku i infektimit të mundshëm nga koronavirusi. Policia u përpoq më kohë të mbyllë rrugët hyrëse drejt stadiumit Anfield, ku tifozët u mblodhën dhe festuan fitoren e ekipit të Jurgen Klopp, i cili pas këtij suksesi të madh, në reagimin e parë për media, u shpreh tepër i emocionuar. I'm happy. Really happy. Kjo fitore është më shumë se sa kam ndërruar ndonjëherë se ishte e mundur. Të bëhesh kampion me këtë klub është absolutisht e jashtëzakonshme. Nuk kam fjalë, është e pabesueshme. Ajo që lojtarët kanë bërë vitet e fundit është e jashtëzakonshme dhe është një gëzim shumë i madh për mua që t'i stërvis ata. Tani nuk kemi ndërmend të ndalemi, gjithçka është e mundur. Ky ishte titulli i parë i Liverpoolit, që kur kampionati anglez nisi të quhet Premier League. Kjo është gjithçka për sot për hapësirën sportive në Syri Televizion. Takimi i radhës së bashku do të jetë ditën e diel në orën 22 me programin Fair Play, ku do trajtojmë ndeshjet e javës së 31 të kategorisë superiore, por edhe çështje të ndryshme dhe analiza lidhje me ngjarjet më të fundit nga bota e sportit. Miru takofshim të dielën.